طبعا بالنسبة لفزان هذه فزان متلاحمة كلها بكل طبائعها. Rezistenca vazhdon dhe fitoria është afër. Babai im më shumë mirë, ndërsa un jam në Tripoli dhe dua t'ju lajmëroj se nuk do të dorëzohemi. Ka qenë kjo deklarata më e fundit e djalit të Gaddafit, Saif al-Islam, i cili nëpërmjet këtyre fjalëve i është përgjigjur ultimatumit të kryengritësve për t'u dorëzuar. Në një mesazh audio, Saif al-Islam ka paralajmëruar kryengritësit se njerëzit e tij janë të gatshëm të përballen me çdo lloj sulmi. Janë të paktën 20,000 njerëz të armatosur e të gatshëm për të mbrojtur qytetin e Sirtes, tha ai. Ne së shpejti do të vim në sheshin e gjelbër për të përshëndetur me ju, me vullnetin e Zotit, tha al-Islam. Do të pastrojmë të gjitha qytetet nga tradhtarët e Libis. Mesazhi sfidues i Saif al-Islam është në kontrast me atë të vëllait të tij Saadi, i cili të mërkurën tha se ishte i autorizuar nga babai i tij për të negociuar me autoritetet e përkohshme dhe për t'i dhënë fund luftimeve në Libi. Por udhëheqësit e përkohshëm të Libis kanë bërë të qartë se ata nuk janë të interesuar për negocim, ndërsa është bërë ditur se komandantët e forcave kryengritëse po përgatiten që së bashku me batalionet e tyre të rrethojnë qytetin e Sirtes, vendlindjen e kolonel Gaddafit. Familja e Gaddafit aktualisht duket e ndarë dhe analistët parashikojnë që në një situatë ku vijnë deklarata kontradiktore nga familja, duket se Gaddafi nuk do të jetë në humor për të pranuar humbjen, edhe pse është e qartë që ky duhet të jetë hapi i ardhshëm. Ndërsa më tej gjatë ditës do të mbahet një konferencë e rëndësishme e grupit të kontaktit për të ardhmen e Libisë në Francë. Udhëheqësit ndërkombëtar, duke përfshirë kryeministrin britanik David Cameron dhe sekretarin amerikan të shtetit Hillary Clinton, do të jenë në Paris në konferencën miq të Libisë, të organizuar nga presidenti francez Nicolas Sarkozy. Edhe sekretari i përgjithshëm i Kombeve të Bashkuara Ban Ki-moon do të jetë i pranishëm mes rreth 60 vendeve dhe organizatave, që gjithashtu do të marrin pjesë në diskutime. Jo e zakonshme është pjesëmarrja e Rusisë dhe Kinës, të cilat njoftuan këtë gjë një ditë më parë.